Në lajme ndër të tjera do të ndiqni, banorët e Gjirokastrës shprehin bindjen se punimet në pazarin karakteristik nuk do të jenë në cilësinë e kërkuar, pasi në të nuk mund të punohet në dimër. Greqia do të ngrejë një bust për Konstantinos Kachifën, si dhe një rrugë do të marrë emrin e tij. Mbesa e Krajinarit do të jetë komedia e cila do të mbyll sonte 7 ditët e netët e evenimentit kulturor më të rëndësishëm që ka përjetuar ndonjëherë qyteti i Gjirokastrës. Të nderuar teleshikues, ju përshëndes dhe ju ftoj të ndiqni edicionin informativ të lajmeve. Shtatori i vitit tjetër do të jetë fundi i punimeve në pazarin karakteristik. Deri në këtë periudhë, qytetarët e artizanët që operojnë aty duhet të tregohen të duruar, pasi punimet do të krijojnë kaos në trafik dhe konfuzion edhe tek mësorët. Banorët shprehin bindjen se punimet nuk do të jenë në cilësinë e kërkuar, pasi në të nuk mund të punohet në dimër. Rreth 5000 metër katror kaldrëm të qendrës historike në Gjirokastër po hiqen dhe po rindërtohen si pjesë e një projekti rehabilitues të kësaj zone. E gjithë ndërhyrja që do të marrë një vit kohë ka filluar të jap efektet e saj duket negative të para, të cilat po i vuajnë qytetarët. Për këtë fundit, punimet që kanë nisur vetëm pak kohë më parë nuk do të mund të mbyllen dot brenda vitit për shkak të kohës që ato filluan. Vetëm në vendin tonë do të që punimet në një aks të tillë siç është edhe qafa e pazarit të fillojnë në mesin e dimrit. Banorët janë skeptik edhe për mënyrën e ndërtimit të kaldrëmit. Ndoshta është pak kohë e vështirë, po besoj se do të bëhen. Edhe mund të ketë probleme, po do të kalohen, he? Do të jetë punë mirë? Me shpresë njeriu jeton, me shpresë. Zakonisht behari është për punimin. Krija në kohën e gabuar. Unë jam bile kam qenë ndërtuesi këtyre gjërave. Këto bëhen kur do herë në korrikë gusht, kaldrëmet. Në asnjë mënyrë nuk bëhen pas muaj shtator. Se fillon shira. Pse i bën tani se si duket tani u erdhi përmbar zgjedhën para. Mendoni se do të jetë punë e mirë kjo? Jo, në asnjë mënyrë. Bile do të presin qershorin korrikun dhe gushtin, qershor, korrik, gusht, dhe hajde edhe shtator. Por anshirat s'bëhet për kaldrëm. Shtatori i vitit tjetër do të jetë edhe fundi i punimeve. E deri në këtë periudhë, qytetarët e artizanët në pazarin karakteristik duket se duhet të tregohen të duruar, pasi sipas edhe inxhinierit Jorgo Xuhano, punimet do të krijojnë kaos në trafik edhe konfuzion edhe tek këmbësorët. Pazari është një monument i kategorisë së parë dhe gjendet në qytetin e Gjirokastrës, që u shpall pjesë e trashëgimisë kulturore botërore nga UNESCO në korrik të 2005-s. Pazari është krijuar si kompleks tregtar artizanal mes shekujve të 18 dhe 19 me një arkitekturë unike. Ndërhyrja po kryhet në kuadër të programit për zhvillimin e integruar urban dhe turizmin, që Fondi Shqiptar i Zhvillimit zbaton që prej vitit 2017 në bashkëpunim me Ministrinë e Infrastrukturës, Ministrinë e Kulturës dhe Ministrinë e Turizmit. Greqia do të ngrejë një bust për Konstantinos Kachifën, si dhe një rrugë do të marrë emrin e tij. Qytetarët grek e cilësojnë 35 vjeçarin hero dhe ky vendim është marrë me pëlqimin dhe mbështetjen e Këshillit të qytetit. Në Greqi, mediat kombëtare dhe institucionet shtetërore kanë nisur ta trajtojnë zyrtarisht Konstantinos Kachifën si hero. Kachifës u vra në muajin tetor në një shkëmbim zjarri me policinë në Bularat, pas thirrjeve të vazhdueshme të forcave të rendit për t'u dorëzuar. Kryetari i Bashkisë së Qytetit të Argosit në Greqi, Dimitris Kambosos, ka deklaruar se në një nga lagjet e këtij qyteti do të ngrihet një bust për Konstantin Kachifës. Gjithashtu, Këshilli Bashkiak i këtij qyteti ka vendosur që edhe një rrugë të mbajë emrin e Kachifës. Kachifës qelloi me armë policinë shqiptare pas një motiv dhe rrezikoi jetën e banorëve në fshatin Bularat. Ngjarja ndodhi në të njëjtën ditë kur në Bularat Shqipëria dhe Greqia zhvillonin homazhe për ushtarët grek të vrarë në territorin shqiptar gjatë luftës italo-greke. Shqipëria duket se ka bërë hapin e saj të madh në ndalimin e celularëve në shkolla. Për gjimnazistët e shkollës artistike në Gjirokastër, ky urdhër e ministrisë për postë të mirave ka penalizuar në një farë mënyrë procesin mësimor në këtë shkollë. Drejtori Bujar Dudumi pohon se pas shumë konsultimeve edhe me prindër, ky urdhër në mënyrë absolute zbatohet nga të gjithë, nga nxënësit, po ashtu edhe nga mësuesit. Nga të gjitha përparimet teknologjike të shekullit të 20, ndoshta ai që ka vazhduar të ketë ndikimin më të madh kulturor ka qenë telefoni. Në ditët e sotme, celulari është një nga objektet më të domosdoshme të jetës së përditshme. Për shumicën prej nesh, jeta është e vështirë të mendohet pa një të tillë. Ato janë po aq të rëndësishme sa edhe portofoli apo çelësat e shtëpisë. Të kesh një celular do të thotë të komunikosh, të dërgosh mesazhe, të argëtohesh, ndoshta t'ju mburesh edhe shokëve, të informohesh, të memorizosh momentet e bukura gjatë ditës, të mbash shënime, të bësh llogari e shumë gjëra të tjera. Por kjo është vetëm njëra anë e medaljes.
Debatet në familje për harxhimin e kohës së tepërt në rrjetet sociale, rënja në mësimet të nxënësve për shkak të shpërqendrimit përmes smartphone-it, po kthehen në një fenomen tepër shqetësues. Dhe duket se Shqipëria ka bërë hapin e saj të madh, ndalimin e celularëve në shkolla. Për gjimnazistët e shkollës artistike në Gjirokastër, ky urdhër e ministrisë për post të mirave ka dëmtuar në një farë mënyrë procesin mësimor në këtë shkollë, pasi në disa lëndë është i domosdoshëm përdorimi i telefonit, thonë nxënësit. Doshëm sidomos për ne në orën e literaturës që duhet të dëgjojmë pjesën muzikore, është i nevojshëm. Por si e keni zgjidhur në momentin që ju është hequr telefoni? Nuk dëgjojmë asnjë pjesë muzikore, nuk mund të dëgjojmë. Është problem se nuk plotësohet ora. Po, nuk mund të plotësojmë orën. S'ka kushte. Po, mësuesi i lëndës. Po. Çfarë në momentin që nuk i ka këto mundësi? Çfarë bën? Na jep leksione, shkruajmë dhe nuk bëjmë atë që duhet të bëjmë. Ne nuk na lejohet celulari në shkollë, ne që jemi në konvikt e lëm konvikt, ose mund ta lëm të shitset jashtë, për shembull. Si keni pritur ju këtë vendim? Për ne konviktorët nuk është mirë, jo për mua, por për gjithë nxënësit, sepse telefoni në shkollë përdorej. Është urdhër i mirë, duhet zbatuar, sepse kur ke telefoni nuk bëhet mësimi, sepse ke mundjen e telefonit. Por drejtori i shkollës Bujar Dudumi pohon se në rastet kur është i nevojshëm përdorimi i telefonit nga ana e mësuesit, në klasë menjëherë duhet të merret një leje nga drejtuesi i shkollës për përdorimin e tij, ashtu siç përcaktohet edhe në ligj, thotë drejtori Bujar Dudumi. Po ashtu, ai pohon se pas shumë konsultimeve me nxënës dhe prindër, ky urdhër në mënyrë absolute zbatohet nga të gjithë nxënësit, po ashtu edhe nga vetë mësuesit. Urdhri gjithnjë zbatohet, kuptohet që ne e punuam fillimisht këtë urdhër me stafin pedagogjik për të gjetur mënyrën më të mirë për zbatimin e këtij urdhri dhe sigurisht që të gjithë sugjerimet që u dhanë, duke futur këtu dhe konsultimet që paraprake që bërëm me një pjesë të prindërve të shkollës, sepse që herët nxënësit akoma s'kishin ardhur, dhe sigurisht që gjithë sugjerimet dhe propozimet që u bën u konkluduan dhe u hodhën u futën në rregullorin e brendshme të shkollës për këtë vit shkollor. Rregullore e cila ndoqi rrugën ligjore për aprovim, duke aprovuar dhe nga kryetari i bordit të shkollës. Gjatë gjithë muajit gjysmës shtatorit deri në gjysmën e tetorit u bë punë edukative me nxënës sepse nuk duhet të përdorur për zbatimin e këtij urdhri dhe me thënë të drejtën ne nuk e kemi problem përdorimin e celularit tashmë në shkollë. Nxënësit janë të dëgjeshëm që celulari nuk duhet përdorur dhe nuk e përdorin në ambientet brenda dhe jashtë territorit të shkollës. Kështu që në këtë aspekt ky urdhër zbatohet jo vetëm nga nxënësit, por edhe nga mësuesit e shkollës. Një studim në Britani zbuloi se shkollat që ndaluan celularët kanë pasur rezultate më të mira akademike. Përparimet teknologjike shihen si nxitse të produktivitetit. Teknologjia moderne përdoret në klasa, zakonisht për të ndihmuar më shumë studentët në vizualizimin e shembujve. Megjithatë, ajo mund të çojë vetëm në shpërqendrimin e këtyre të fundit. Pas Vlorës dhe Fierit, policia e shtetit ka publikuar fotot dhe emrat e 12 të rrezikshmëve të Gjirokastrës. Ata vijojnë të jenë ende në kërkim për akuzat e vrasjes, ku rezulton një i dënuar me burgim të përjetshëm dhe një tjetër me 35 vite burg, ndërsa mbi 10 të tjerë rëndojnë akuzat e vjedhjes dhe kultivimit të kanabisit. Mes të shumë kërkuarve është edhe Jani Alia, si autori vrasjes Elton Qiqos në zonën e ish bllokut, ngjarje kjo e regjistruar rreth 2 vite më parë. Autori i krimit vijon të jetë ende në kërkim, që prej zbardhjes së ngjarjes nga prokuroria rreth 1 vit e gjysmë më parë. Emrat e tjerë janë Endrik Luka, Englied Aliko, Bekim Lekaj, Ardian Gërbi, Gani Abazi, Altin Shurdhi, Bardhi Skënderaj, Medi Krishti, Surja Sinanil, Labian Saraçi, Eltion Bregasi. Gani Abazi, ish inspektor policie në Memaliaj, është akuzuar për pjesëmarrje në grup të strukturuar kriminal për kultivim të lëndëve narkotike. Lidhja e ish policit Abazi me trafikantët në Tepelen u zbuluar rastësisht nga prokuroria. Ajo ishte duke hetuar për disa ngjarje kriminale të cilat e kanë zanafillën në ngjarjen e ndodhur në Tepelen në prill të 2015-s, ku janë dhënuar prindrit e shtetasit Elton Qiqa,
Të dyshuar për këtë ngjarje kanë qenë shtetasit Ervis Imeri dhe Robert Rama, dhe se ky i fundit është gjendur i vrarë në periferi të qytetit të Durrësit. Më pas, u vrar edhe shtetasi Elton Qiça. Policia e shtetit thotë se fton cilin do që ka djenim mbi vendodhjen e tyre të telefonojnë policin në numrin pa pagesë 112, duke ju garantuar anonimatin. Mbesa e Krajinarit do të jetë komedia e cila do të mbyll sonte 7 ditët e netët e evenimentit kulturor më të rëndësishëm që ka përjetuar ndonjëherë qyteti i Gjirokastrës. Në skenë do të ngjitet sonte i madhi luftar Paja. Mbesa e Krajinarit do të jetë komedia e cila do të mbyll sonte 7 ditët e netët e evenimentit kulturor më të rëndësishëm që ka përjetuar ndonjëherë qyteti i Gjirokastrës. Nata finale e festivalit Kadri Roshi ka sjellë gjithë këto ditë në qytet emrat më të mëdhenj të kinematografisë shqiptare. Mes tyre në skenë do të ngjitet sonte i madhi luftar Paja. Në një prononcim për Alpo Televizion, Paja shpreh gjithë entuziazmin e tij për këtë aktivitet të mrekullueshëm, teksa shton se sa të ketë mundësi, do të dhuroj për publikun shqiptar, ashtu sikurse dhe ka marrë prej tyre duartrokitjet dhe vlerësimet më të mëdha për jetën e tij artistike. Festivali i teatrove që mua mu bë qefi shumë, dhe kur më thatë për këtë intervistë e mora me shumë qef, sepse ky festival ka emrin e idhullit tim që quhet Kadri Roshi, i madhi Kadri Roshi, me të cilin më kanë lidhur shumë gjëra të ngushta. Më ka lidhur miqësia që kam pasur me atë, por e kam edhe kumbare se më ka vënë emrin e djalit. Kështu që është një nder i madh për Gjirokastrën që ka organizuar këtë festival me emrin e këtij kollosit të artit skenik, dhe për mendimin tim kjo është një gjë pak e vogël. Për Kadri Roshin duhen bërë edhe gjëra dhe më të mëdha. Nuk do të ishte keq që ky teatr ta kishte emrin Kadri Roshi. Kështu që unë jam tepër i kënaqur, tepër entuziast për këtë që them, sepse Kadri Roshi meriton edhe më shumë. Do të kemi projekte të tjera nga ju? Kur do t'ju shohim sërish në skenë? Unë konkretisht pas kësaj kam diçka simbolike, se në fundit edhe mosha neve nuk jemi më ajo moshe parë, por diçka simbolike edhe për natën e vitit ri në televizionin shqiptar. Sa të kem frymën, unë do punoj. Më lanë këmbët, më lanë këllqet, po nuk besoj. Po në radhë të parë duhet të mos më lërë mendja, se edhe në karroc po t'jem, do kontriboj për këtë spektator. Trupa e teatrit Metropol do të mbyllë sonte takimin e teatrit Kadri Roshi. Vendi ynë ka hyrë sot zyrtarisht në stinën e dimrit, teksa janë shënuar në Korçë rreshjet e para të Borës. Nentori do të mbyllet me mot të paqëndrueshëm, thonë meteorologët. Vendi ynë zyrtarisht është futur në stinën e dimrit. Në zonat malore të qarkut të Korçës ka nisur sot rreshjet e para të Borës. Rreshjet e Borës të parat për këtë vit janë regjistruar në pikën turistike të Dardhës, por rreshjet e dendura dhe të menjëhershme të Borës kanë gjetur të papërgatitur drejtuesit e mjeteve, banorët e zonës, duke krijuar probleme në qarkullim në segmentin rrugor në këtë zonë. Rreshjet do të jenë të fokusuara në jug dhe juglindje, dhe kjo do të shoqërohet edhe me rreshje bore, thonë sinoptikanët. Nga dita e hënë do të ketë rreshje të Borës edhe në pjesën verilindore të vendit. Nentori, sipas tyre, do të mbyllet me mot të paqëndrueshëm. Pastaj do të kemi mot të ngrohtë dhe të lagësht. Me zhvillimet më të fundit nga rajoni dhe bota, na njohin minutat në vijim. Numri i njerëzve që mungojnë në Kaliforninë Veriore të përfshirë nga zjarret shkatëruese ka arritur në më shumë se 600 persona dhe janë gjetur 7 trupa të tjerë sipas autoriteteve lokale. Lista e personave të zhdukur është dyfishuar që nga e hëna e kaluar. Camp Fire, zjarri më vdekjeprurës dhe më shkatërues i shtetit, ka vrarë të paktën 63 njerëz, rreth 12.000 ndërtesa janë shkatëruar. 3 persona të tjerë kanë vdekur gjithashtu nga zjarri Walsey në jug. Presidenti Donald Trump do të udhëtojë drejt Kalifornisë të shtunën
për të parë dëmet dhe për të takuar ata që janë prekur. Rreth 9400 zjarfikës aktualisht janë duke luftuar me zjarret në të gjithë shtetin. Campfire, i cili shpërtheu 8 ditë më parë, u përhap me shpejtësi të madhe në veri, favorizuar dhe nga era, duke u lënë pak kohë banorëve për të shpëtuar. Udhëheqësi i Koreas së Veriut Kim Jong-un mbikëqyri testimin e suksesshëm të një arme taktike të teknologjisë së lartë, raportoi media shtetërore. Agjencia e lajmeve KCNA nuk dha detaje mbi llojin e armës, duke thënë vetëm se ajo është zhvilluar gjatë një periudhe të gjatë. Ky është raportimi i parë zyrtar i Koreas së Veriut për një test armësh brenda një viti. Në një samit në muajin qershor, Kim dhe presidenti amerikan Donald Trump janë pajtuar se gadishulli korean duhet të denuklearizohet, por një plan i detajuar për këtë nuk është hartuar kurrë. Pyongyani e ka bërë të qartë se nuk do të çarmatoste pa pasur diçka në këmbim, por Washingtoni gjithashtu e ka bërë të qartë se nuk do të ketë lehtësim të sanksioneve deri në denuklearizim të plotë. Korea e Jugut tha se është në proces të analizimit se çfarë arme testoi Pyongyani. Të paktën 40 persona e kanë mbetur të plagosur si pasojë një aksidenti në Gjermani. Mediat raportojnë se aksidenti ndodhi pranë Nürnbergut, ku 2 autobus shkolle u përplasën me njëri tjetrin. Shumica e të plagosurve ishin nxënës. Po ashtu pas përplasjes së autobusëve në aksident u përfshi dhe një tjetër makinë. Helikopter dhe ambulanca mbërritën në vendin e ngjarjes për të bërë të mundur shpëtimin e personave. Zjarfikësët përdorën pajisje për prerjen e metaleve për të nxjerrë 4 persona të cilët ishin bllokuar në rënojet e shkatëruara të automjeteve. Ende nuk dihen arsyet e aksidentit të rënd. Gjatë festimeve në Paris për 100 vjetorin e paqes pas përfundimit të luftës së parë botërore, përveç takimeve të liderëve politik botëror, kishte edhe skenan që dilnin jashtë protokollit. Ndërkohë që presidenti i Francës, Emmanuel Macron, takon një gruar 100 vjeçare e lindur në të njëjtin vit kur kishte mbaruar lufta e parë, ajo shprehet se kjo është fantastike. Është fantastike, thot gruaja e moshuar, që t'i jap dorën presidentit të Republikës. Ndërkohë, gjatë fotos ajo duke dashur të kuptojë se me kë ishte afër, e pyet kancelaren e Gjermanisë Angela Merkel nëse ajo ishte zonja Brigitte Macron. Ju jeni zonja Macron, i drejtohet 100-vjeçaria francezes Merkel, por Angela Merkel i përgjigjet në mënyrë shumë të sjellshme se ishte kancelarja e Gjermanisë, madje duke ja përsëritur disa herë në vesh këtë gjë. Të nderuar teleshikues, ka qenë gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirupafshim.